Po, shtë kam zëmë, të kam jo. Mua po më është si ku me i thonë në këtit. Ja, kam zemër i thot asaj. Po. Ajo i dësh i prish i pëfesën. Kam zemër i thot asaj. Por e unë s'po e marrë vesh këtë njërë. Jo, jo, më thuaja tekstualisht që të ka thamë për mu. Për zotin se jam të unë zemë. Po këndën të kështë sa shështë të thashë më njëri. E ti se thotë se maj mund fare. E pesë ta? Se maj mund. Po se maj mund se si shonë këtu. A kupton çfarë mendimi ka për mua këtu njëri apo ku? A kupton çfarë mendimi ka për mua këtu që un kam net me të gjithmonë edhe është ai që ka ndryshuar karshimin e jom karshit aty. Normal. A ka ndryshuar karshit gjithë? Po un isha smur më 3 ditë kam qenë 3 smur si se erdhi herë. Ti më thua mua si supreke ti aty, po un kam qenë 3 ditë smur nuk, edhe Julia ka patë. A ke ardhur un? Ke ardhur un me më thën Rike të shoh që si e mirë? Ke ardhur un ti që je kaq i ndjeshëm? Jo, s'kam parë. A s'm ke parë? Nuk ka shishëm, s'kam parë. Po ka ardhur Juli. Po, Juli ka ardhë. Si historia që kur ishe ti keq që thes, i pash njerëzit që më kanë ndetë pranë. Edhe unë i pash njerëzit. Edhe unë i pash njerëzit. Na të mëdhe, unë kam qenë shumë keq. Unë kam qenë shumë keq. Edhe ti s'ke ardhë unë, me më thonë Rika, a jetë gjithë gjë mirë. Ka munguar në shpi, ka munguar në shpi për orët e tëra. Po, për që ka në më abetit në pjesë e dhe? Po, për të pra të them, jo, nga që me që je këshu sentimentale, je këshu prekesh. Po ma ven në dyshime, edhe Julit që të ka thënë, qapsh më ma thujt, luta. Më tha, ushtarët e tu, më tha dhe Rike, ushtarë jotë. Njës, për Rike në është grupi jotë, jo ushtarë. Se ndoshta kjo nuk merë... Okej. Unë... Pa dhe Roza. Po t'ishtë po lëfton... Pa dhe Roza. Unë... Unë të marrë... Po të gjë më dëgjot të... Nuk e ndoshta se geta një, ndoshta se geta një, po me të ka bërë... Oromi, me atë fol ku dush ti pas të fol... Jo, foli ku dush që një sekund. Një sekund, një sekund. Ushtar, jo. A, okej, ke bashkëpunëtor. Kjo për mua është ofendim. Kjo për mua është ofendim. Edhe Rozën dhe gjithë kemë. Kjo është ofendim për mua që më thunë jam ushtari Julit. Për mua është ofendim edhe më frek të bëjton. Oke, grup, grup. Në fjazën e mjaltit, edhe për saj për këtë, në dy, a i që është larguar kërshimi e ti jo, më të njëtim vetë, më të gjo mua pasaj për me Julin. Për qaj, për këtë gotë në? Na kini mu shumë se tonaliteti ke... Për që të gjova që ma përmënda të e mërë... Ka luft Juli për mu? Që janë grup me Juli. E, të lutem, fol... O, Romi, për të se po ma caron, fol me mua pasaj me ta dy fol ku dush, gje e kohën ku dush me fol me këtë dy. Nuk më intereson, fol me mua. Po thua e zemë, nuk me dhe se e në grupë. A të pojmë prapa të pytje, se ta rrugodhojnë me pytje të. Se si të pëllit ti? Se si të pëllit? Ta rrugodhojnë me pytje të. Të vetë mi të pandjeshëm aty ishi t'ju. Ja shumë poshtë, në beke e shumë nëjtë. Unë nuk jam në grupë me të, unë jam në grupë me asë të. Do të pojmë prapa të pytje dhe ta të rrugodhojnë unë. Pa nuk funksionon se kush në grupë. Nuk është e kërcenim, po është ofendus ajo që po më futi mua me Julin. Ja, më thjesht e shof që apo ndodhë. Që po ndodhë, më? Kjo gjë është po të mu. Që unë jam grup me Julin? Po. Pse? Nga qëfar e të të gjojnë, jam grup. Unë isha në toalet. Sepse shof, sepse shof gjithë të ativën të ne. Por... Pas grup mërike. Po për qëpë duhet mërike? Në uzim, nuk janë uzim. Ma të edhi tjo, për njën të ne. Se kam frit me luftu vetë, ose? Jo, jo, sa të se di se se tash, ma të edhi tjo. Jo, një sekund, se përra. Ma të edhi tjo. Po ti që i kem lërë 15 njërë që i fillin, ti kitash grupë. Se vjetën për krevata, unë, e bimë abet, e bimë strategjira, e disitoj po kikë për për tjetër, jo, së vejtëm. Kërë kam shumë krevata e për A i në krevatin tim? E, që a kemë më burë, ka bërë kështë mbyllë e Seriozisht e këtë e? Unë kam... Po, isha me Gazin, me Rigen, me Riolin. Edhe me Sarën, të bua mua betë. Po me Sarën e ke këtu. Edhe që strategi... Ka Sarën gjithë për gjithë e ke këtu dhe me Sarën. Edhe që strategi e përbonim në aty me që se... Se di e së patenë që përgjithi për strategi orë burë. Po qa? Po ti e ke strategi. Unë kam strategji mi shku në krevat me bë grupe. Jo, jo, kem ti më ndjesh. Po ti e fute rozës në krevat, vla, e ki grupe ti? Në bra, po ti e di për që e fute rozës në krevat. Për strategji. Po shumë mirë, kam grupe. Po haj bra. Pra ku janë krevat, të erdhe gjë se deshe me shtru relatat me mu? Po është këtim, ti e lojtare dobet, mas më mbëm. Romeo po më të njërë. Po, jo, më mbëm. Ma më pasaj, ta më pasaj, ja më e zdo. Nuk shkënjesht, jo. Po do shkënjë edhe unë, po. Nuk më shkënjë. Edhe gjë që s'do të ndjej, do të bëj. Me që përma përmë shumë. Si? Edhe gjë që s'do e ndjej, do të bëj. Qa të prek të këtu? Më prek të mjën grumë atë? Po, më prek dhe fjalla ushtar të kërkoj. Të kërkoj ndjes. Unë ushtar. Të kërkoj ndjes, grup. Një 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 verë më lartë. Një grup, një një verë më lartë. A kuptim që Po, alë tani, hospiti, ti e njeri që luftoje, Shua shku fillon me pas paranoja, burë.
Kush po paranoja po? Ai kuptuar? Kam paranoja? Po po. Po blaq un ku shikoj një grup njerëz që kanë njëta mendime. Je to akuzu kot. Çfarë do të them kjo? Po mbron këtë diçka. Po vëmë ajo fare zero. Na po mbron këtu. Po jo më je to akuzu kot. Po më flas me këtë apo? Ka kjo paranoja. Po sa është në raport me mua apo? Po të ndoshta më ka bërë keq. Dukesh. Mos e përmend lezi, se është jashtë. Prandaj themi lojtarë dobët. Po si është çuditshëm. Çfarë po bëj ti Romeo? Jo, ti s'po i them që janë në grup me Julin. Jo, nuk po të kam fjalë. Nuk është çëm pjesë kjo, tani. I ke përdor fjalën që të kërkoj ndjes, mua nuk kam dashur të thoj atë. Një grand më. Vetë që mbon gjëra të tilla, jer me shaka. Jer më tregove derën edhe më thësh shaka. Po ti tek bas ka ngel penga gjë. Po. Po se si po. Është një botë mua me shaka zëmë. Ëh? Po ti bën vetëm, po ça viti thua, po lera të më bëti ajo që thua unë kur zëm nuk po qafoj. Dhe me gazimi i ulni e zëm edhe nuk e dhe ke për qafoj. Zënkat. Ti po çaje moj, te zënka me gazin ti po çaje.